ishe mirë pjesë në 8 o'clock në këtë mëngjes të kësaj dite të premte. E kam kënaqësinë të kem ftuar në studio Ergi Salushin, gazetar prej shumë vitesh, tani sta pak më lart se freelance dhe më shumë gazetar se sa më parë, edhe në kuadrin e publicistit, por edhe analistit shpeshherë për shkak edhe të njohjes shumë të mirë të terrenit, qytetit edhe pak më gjerë. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, më sjell gjeta. Fakt shumë kënaqësi të të kem në studio në sezonin e dytë për herë të parë. Sigurisht që aktualiteti i këtyre ditëve ka pasur dorën e pishëndër. Ajo çfarë është diskutuar tani më është dosja e famshme Tahiri, Habilaj dhe më gjerë se kaq. Unë të doja në fakt që të nisim të diskutim për të folur rreth situatës së fshatrave të qytetit, duke qenë se je një njohës i mirë i terrenit aty. Kur dëgjohet babice vogël, mendohet që duhet të jetë një fshat super luksoz me vila pa fund edhe sigurisht pa fare varfëri, dhe më thënë një gjë ngjashme me Hawaiin, që nuk është në fakt, dhe terreni flet shumë ndryshe. Nuk ka ujë rreth parë. Si është sot situata në fshatrat e Lumit Vlorës, në fshatrat në përgjithësi, pra në rrethinat e qytetit, dhe pse kjo tendencë për të pasur kriminalitet në rritje? Unë realisht sot e kisha për të shkuar përsëri në fshat. Edhe kur më telefonove, dijen pas ditë që më bërë ftesën, e kisha në dilemë të vija për ju në emision. Por mendova që ta bia pushim dhe të vija këtu te ju. Kam disa ditë që shkoj në fshatrat e Vlorës, kryesisht në fshatrat e Lumit të Vlorës. Jam duke përgatitur një gujë turistike për monumentet e natyrës, etnografinë dhe çdo gjë të bukur që ka ajo zonë andej. Me idenë që duke përfunduar rruga, njerëzit që do zgjedhin atë zonë për shkuar, do kenë dorë dhe një libër të tillë për të gjetur vendin që ku mund të shkojnë. Sepse atje ka më shumë pasuri nën tokë, dhe të pasbuluara se sa ka pasuri të zbuluara dhe që janë shpallur janë monument kulture. Unë nuk jam specialist për të vlerësuar kush duhet të jetë kush duhet të jetë monument kulture, por besoj që ka shumë më shumë monumente natyre që duhet të shpallur monument kulture dhe që ja vlejnë për ato bukuri dhe vlera që mbartin. Duke shkuar fshatrave pikërisht për këtë libër që thash për të guhit, e cila është në bashkëpunim me bashkinë e Selenicës, kam konstatuar dhe situatën që ndodhet në fshatin e Vlorës. Unë shpesh në ato rrethet kuri ku qëndroj, e them që po të kisha mundësi për disa fshatra, do kisha marrë ato shiritat që shkruajnë sken krimi, dhe do të kisha rrethuar disa fshatra me atë shiritin, sepse situata është nuk fitë e emergjencës, situata është alarmante dhe nuk është sot dhe dija, apo është me vite e tillë dhe është gjithmonë në rënim të vazhdueshëm, në të gradim të vazhdueshëm. Ja fshatrat që janë pa shpresë, janë njerëz të ushqyer keq, të veshur keq. Janë njerëz që sot në vitin 2017 shkojnë nga duart për celularin që ke apo për një çantë të bukur që mban në shtëpinë, ku mban bidonin me ujë apo ushqimin që merr me vete. Ne putojnë shqiptarë dhe viteve 90, kur shkojmë në një të uaj që vinte atere në Vlorë, që i qetë gjithë në mbrapa kur ishin fëmi. E gjitha kjo situatë që është në fshatrat e Vlorës, është në adintesë plot me bollokun e Ashashit. Lumi Vlorës mund të qoshtë dhe lumi Ashashit. Dhe fakti që unë kur doli që përflite në këto portalet, që shëtë Tahiri, dosja Habilaj, apo Vlora e Ashashit, isha pikrisht një fshat e Lumit Vlorës, kam dojnë fshatin Armen, edhe duke shkuar për të kisha Armenit, që është nga kisha më të vitra në rrëtin e Vlorës, dhe gjojnë në lokal aty pranë që jepe në televizor të
ngjarjet që po ndodhin, që ishin live në Korali. Live që zhvilloheshin atë ditë qytetërisht minutë pas minuti dhe orë pas ore. Dhe ndërkohë që flitej vetëm për Vlorën e Ashashit, lumi Vlorës, Vlora, trafiqet, bandat. Dhe sigurisht unë diva kej sepse unë jam blonjati i thekur, po da them pa modesti, jam lokalist, e dua Vlorën, e dua historinë e saj ngjarjet, edhe pse është një Vlorë e bukur, ai sa e bukur është dhe absurde është. Është Vlora e pikturës, po është Vlora e ngjarjeve tragjike. Unë diva kej sepse duke qenë këto fshatra, duke i prekur, duke i shkëllur në këmpë, deri në kodrat e malet e saj më të larta, që nga shpella e Vjelqës, që dhe shpella e shkruar e Lepenicës, të cilat i kam parë nga afër. Në ndive kje sepse ajo zona ndeja nuk është vetëm, nuk është zone Ashashit, por e ka ndisë politika të tjere të zone Ashashit, sepse nëse politika dhe qeverinë për 25 vjetë dhe të kështë investuar pra të zonë. Qofë në një rrugë? Ose dhe ishtë kja, kjo rruga që po bëhet tani dhe që po bëhet shumë mirë me parametra që unë i shikoj dhe që më të regojnë ata që janë specialistë të rrugëve, që se rruga do ishte e bërë me kohë dhe do ishte investuar pikërisht në të trashëgimi të kulturës, kemi në këto mundet natyres, njerëzit ajo zonë... Si është, të bëhet ishte shumë ndryshe. Është sigur që do të ishte një zonë e mbushur me turistë, dhe po të shkonte rruga, po të shkonte turisti, po të shkonte po shkoni makinat, do kishte më pak aktivitet në mbirin e Ashashit. Këta njerëz që merren me këtë punë do ishin më të ekspozuar, po do merreshin me bujqësi, po do kishte më shumë traktora, do kishte më shumë makina në lëvizje, do kishte më shumë dyqane të hapura. Sot atje të merr malli të gjesh mish të mirë të zonës. Ka humbur mish i mirë i zonës. Sot atje të merr malli të hash një bukë të mirë të zonës. Sot atje të merr malli të pish një dhallë të mirë të zonës, të cilat ajo zonë ka patur me shekuj karakteristika dhe sot po ju mbeti ta ditës, sepse situata është, dhe thashë një që është kontrasti më i madh dhe më absurd. Është një zonë e pasur me Ashash dhe është një zonë e vafur për bukë. Njerëzit bojnë për bukën e gojës. Leku mund të grumbulluar në vetëm disa duar, e ndërtuar vetëm disa vila, cilat duket që janë shkëputura nga realiteti tjetër, nga kasollet e rënuara dhe nga shkujtë e braktisura, të cilat sa vinë në shtohen në për fshatra. Unë nga natyra, po dhe nga profesioni, jam kureshtar dhe ju në shumë shpit braktisura në për fshatra. Kam ju në një shpi pardije në Vodic. Ishte një shpi, duke që kështë një shpi e madhe, kështë një shpi e mirë, e ngritur, e mbajtur, dhe ishte totalisht e braktisur. Jam futur brenda dhe jam skandalizuar nga shpia, ndërtimi, karakteristikat e shpisë, ndërtimit, një shpi që kishte jashtë dhe paralele për bërësërvitje, një shpi që kishte jashtë një pusë, që kishte një kaldrëm që shkojë deri atje, dhe si kjo shpi, kam e ditra shpi tjera në fshatë Lumit të Vlorës. Jam fshatra që po braktisem, dhe kjo është fatkesia me e madhe. Dhe, në një kohë që këtyre njerëzve, duhet të japim shpresën, duhet të bëjmë çmos me politika, me fonde, me investime, që të rikthejmë në shpitë atyre, ndodhe kundërta. Ngrihet të gjithë media, gjithë politika, dhe vendosin në Vlorën përsi në qendër të vëmendjes, duke prezentuar me imazhin më të keq të mundshëm. Dhe çuditërisht, që nga jo ditë deri sot që flasim bashkë, nuk kam dëgjuar asin drejtues lokal të Vlorës, asin deputet, nuk kam dëgjuar asin institucion e prefektit që të dali në media dhe të mbroj qytetin, të mbroj qytetarët, të japi shpresë të qytetit, sepse ky qytet, në masën absolute, është një qytet që nuk ka lidhje me aktivitetet e palishme, është një qytet që përmundohet të mbaj vetën gjallë dhe nuk jepet asin shpresë, nuk jepet asin tonë optimizmi. Për gjithë njerëzit që janë në deputet skanikon? Dretusit tanë lokal dalin vetëm kur vjen kryeministri,
që edhe ata kanë detyruar se po të përdakshin me dëshirë nuk dilnin, sepse edhe ai nuk se trajton mirë dhe publikisht kur vjen në Vlorë. Dalim vetëm atëherë për të reklamuar më madhe në një investim që vjen nga qeveria për Vlorën. Ndërkohë që kur ky qytet nëse në qendër të vëmendjes dhe përdore si e gogoli për fëmijën, do të thotë që kjo është një gjë që të bën që ndihesh keqardhje edhe të bësh pesimist. Unë nga natyra jam optimist, por duke patur kaq shumë informacion, duke patur kaq shumë të dhëna dhe njohje për njerëz, për ngjarje, për fenomene, ky informacion i shumë më bën shpeshherë dhe pesimist, sepse e shkoj që mungon fryma, mungon shpresa, mungon fryma. Po të ketë frymë, bëhet çdo gjë e mirë në të vend. Nuk do as shumë lek dhe nuk do as shumë njerëz. Mjafton të kesh frymën dhe të realizosh diçka. Për të mbritur tek ngjarjet nuk kanë qenë të thjeshta, sigurisht ajo që ka ndodhur është e madhe. Është e madhe në nivel politik, është e madhe edhe sa i takon ngjarjeve të qytetit, se praktikisht nëse shumë gjëra si kemi parë, po kemi parë përfshirjet efektive të policisë, përfshirjet të strukturave bazë të policisë vendore, për të mbritur deri aty tek përfshirja ministrit. Si e sheh të gjithë të ngjarje? Nga pikpamja lokale, se nga ndonjëherë jam e bindur që të ndodhë edhe ty, sikur se shumë personave nga ne, a ishë më tepër atyre cilët meren me media që kur dëgjojnë ngjarje cilat ose përshkrime cilat vinë nga krye qyteti të duken absurde dhe qesharake sepse janë totalisht jashtë asaj që ti ditë, asaj që zhvillohet realisht në Vlorë. Po. E vërteta është që kjo është një ngjarje në politikën shqiptare, por unë mendoj që është një ngjarje e madhe për ne. Për shqiptarët, për popullin në provinca që konsumon gjithnjë më shumë politik. Ne nga natyra jemi pak popull politik dashës. Ne kemi bërë politikën që në kohën e Ismail Bey Vlorës, ta me zogut e merat, vetë afrojme të politika, dhe mendoj që është një ngjarje të madhe është që e bim ne, e bëm popull një ngjarje të madhe, sepse për politikën është një ngjarje shumë normale. Çfarë nuk ka ndodhur lart në politikën shqiptare, dhe ne nuk e bëm të madhe, nuk e përjetuam 3 ditë, i futëm dhe një godë ujë nga mbrapa, edhe këtë ditën poshtë. Duke filluar që nga ngjarjet e 91-shit, 92-shit, 96-s, 97-s, 98-n, e me radhë, 2001-shit, e gjitha ngjarjet që të paktën unë shumicën e tyre në këto 20 vjetë i kam përjetuar, i kam shumicën e tyre i kam shkruar, sepse në shumicën përsëri ka qenë Vlora në qendër dhe epiqendër. Kjo është një luftë e pastër për pushtet që këta zhvillojnë me njëri tjetrin. Dhe si gjithmonë, populli është spektatori më i përshtatshëm për këtë teatr të politikës. Është një popull që e thrasin pa bilet, nuk kanë vetë pres bilet, se japin vetë dhe shfaqin pa e sa. Dhe e konsideron vetëm ngjarjet politikës. E konsideron vetëm ngjarjet politikës edhe jo. Është ngjarje realisht ngjarje që mund ta. Është ngjarje politikës dhe është një luftë e pastër për pushtet që nuk ka lidhje me realitetin që jetojnë shqiptarët. Shqiptarët nuk duan të dëgjojnë të tilla gjëra. Qofse kanë çështje të ajrit, qofse kanë dosje Abilaj, për këtë kanë institucione shtetit që punojnë në eshtje, bin punën e tyre, bin ato orarin zyrtar 8-4, po diçëm, dhe nuk kanë nevojë servire të kaq shumë natë për natë në televizion, natë për natë, nuk kap do televizorin, sepse shikon të njëjtë njerëz, duke filluar që nga analistat dhe deri te politikanët, janë të njëjtë njerëz që bin të njëjtin bisedë, bin të njëjtin debat. Ja është vendosur nga ekrani në ekran. Dhe shkojnë nga ekrani në ekran. Dhe janë po këta, që kur i shkojnë atje, sepse ne e dim, edhe njerëzit nga fota kuptojnë. Janë po këta që kur dalin nga ato studio televizive, vjen edhe darkojnë bashkë dhe pinë bashkë përsëri. Kryeministri i Kroacisë është kërkuar nga një hetim ministër për një orë dore. Ka vendoreshje në part. Shëmbulli nuk vlem politikën shqiptare fare. Praktikisht nuk më kujtohet që për ndonjë rast skandali të kësaj natyre të pasur në një orë dore. Politika jon
ne i themi politik, sepse s'kemi qemi të dhëmë tjetër. Mund t'ja vendosim për arsye etike, me që jemi televizion nuk e themi dot. Por politika shqiptare nuk ka lidhje me asnjë politik që bëhet në asnjë rajon të Ballkanit dhe asnjë gjë akoma. Këtu është një mishmash përplasjesh dhe konjunktura është lufta për pushtet, për territor, për të mira materiale, për të pasuruar, dhe nuk ka lidhje me politikën në fillim. Njerëzit që duan politikën në fillim sot nuk kanë asnjë vend në politikë. Unë personalisht jam njëri që duhet merrem politikë, më pëlqen politika. Politika e mirë, politika e pastër. Por është e pamundur. Këta duan njerëz që të jenë servila, këta duan njerëz që të shtrihen barkas, këta duan njerëz pa moral, pa karakter, pa dinjitet. Dhe prandaj pasi se 5 vjetësh jemi përsëri atje ku nisëm, ku filluam. Ndoshta kemi më shumë rroba për të veshur, në ngjyra, kemi një makinë. Kemi një celular të mirë në dorë, të cilat nuk janë dorën tonë, janë të gjitha gjërat që prodhojnë jashtë. Dhe ne këto kemi më shumë se sa vitin 1990, 91. Po e ke gjuar këngën Albas Këndërës vitin 1993. Ne jemi përsëri aty. Nga mentaliteti, ne jemi rithuar përsëri mbrapa. Ne jemi në regres të vazhdueshëm. Nga ne mentalitetit. Ne nuk e di, është... Janë... Se duket, unë në qëndërë e Sajbinës, si ne nuk kemi e zinë dorë. Shqipëria është në agendën ndërkombëtare. Në fshati vogël i Europës. Është në agendën ndërkombëtare, ka gati një shekull dhe më shumë që është në agendën ndërkombëtare, që kur na morën në ndërkombëtare në zotrim, në vitin 1913, kur erdhi Komisioni i Kontrollit në Vlorë, që vendos pikërisht në Vlorë, për të parë një komision ndërkombëtar, siç vjen sot, siç janë sot ato të BE-s, ato komisione që vijnë, u vendosën në Vlorë dhe neve që nga viti 1913 kemi në agendën ndërkombëtare, kemi në agendën konjunkturave të mëdha të rajonit, dhe planet për ne bëhen çdo 20 vjeçar. Në këto shtetet e mëdha që bëjnë fuqitë e mëdha që ekzistojnë akoma, siç kanë qenë atëre fuqitë e mëdha, ashtu janë sot fuqitë e mëdha. Për të mbritur tek argumenti konkret, parë në këndvështrimin tënë, çfarë ka ndodhur realisht me Bileta Iri? Cila është tabloja reale? Ajo që nisë nga qytetit dhe përfundon në krye qytet? Tani ne paka shumë... I dim, edhe sekretet e timore dhe ato jo e timore. Edhe unë, edhe ti, dim realitetin si funksionon. Sa erë ka zjedhja, sa erë ka situata të pakënçme për këtë që qënë e politikë, gjithë më një deputetja për ministri i përqenë që të ri në një grupë në taj qënë të fortë, që di këtë në shtetje, së mos kërë në fushatës, kur bënë takime me popull, me njerës, për të siguruar qofte dhe deri televizion dhe deri të vota. Mendoj që edhe në rasin të airi me Abilet, do këtë qenë në një flirti tilë për t'i shërbyer njëri tjetrit. Palët i kanë shërbyer njëri tjetrit, kanë përftuar nga njëri tjetri, janë ndjeko mod me njëri tjetrit. Dhe mendoj që është ekziston si çështje. Problemi shtrohet sepse përsëri politika ndërhyr dhe i prishi provat. Nëse do të kishte prova, politizimi i çështjes, prandaj thashë më lart që Qësha Tahiri, dosja Abilaj, Ashashi, duhet të jenë punë e përdiqme institucionave që e kam për të tu të mere me këtë punë. Dhe nuk kanë pse gjdo fjale re që delë nga jetimi, gjdo dushimtar, gjdo eqizim, gjdo registrim të betë publike në media. Duhet të rritë bërë në institucion. Njërzit nuk kam se konsumojnë, kanë, po e them prapë, një avria është vetëm që qenë Tahiri. Ka në ruë allatë e përdiqme. Nuk po fletë më njeri për punë, për bukë, për sigurinë në vënd,
Po po thonin mirë shqiptarët që mos largohen nga Shqipëria. Po largohen shqiptarët nga Shqipëria. Po largohen nga Vlora. Ne jemi njerëz, jetojmë qytet. Dhe dëgjojmë për ditë, është reale, po ndodh reale, kushdo që na dëgjon, më kupton. Lonjatët po largohen çdo nga Vlora. Në çdo tre familje, një familje mendon si e si të gjejë mundësi të largohet. Dhe kjo është shumë e frikshme. Braktisja e vendit në tilla situata është pikërisht në shërbim të kësaj politike që unë nuk e quaj politik. Ne nuk kemi as politik, nuk kemi as politikan. Ne gjithmonë kemi pasur grupe njerëzish që kanë pasur interesat të tyre të ndryshme nga grupi tjetër, i kanë shkëmbyer dhe kanë lënë pushtetin njëri tjetrit dhe kjo histori ka vazhduar aty dhe do të vazhdojë aty. Po iki njerëzit, nuk duhet konsumuar ka shumë politik. Ndoshta është dhe faj njerëzve. Ditë për ditë politik njerëzit politika gjërat edhe prandaj njerëzit i shokuan, po sepse politika 25 vjet e ka çuar gjendjen, e ka çuar situatën që njerëzit të detyrohen të shkojnë te buka e gojës, të shkojnë te paga. Dhe duke çuar te buka e gojës te paga, i mbajnë më lehtë të nështruar, i mbajnë më lehtë të shtypur. Patjetër. Nuk ka liria sot liria nuk është më e lirë. Sot nuk flet dot. Siç e di, dhe siç e mendon. Mund ta mendosh, njerëzit kuptojnë se liria, demokracia është ariston kafene. Që shajnë atë njëri tjetrin, shajnë politikanin që kanë ushtar politik sipas bindjes që ka, shajnë një tjetrin atë tjetrin, mendojnë që kjo është liria. Të thuash që nuk ka djath, siç nuk thoshë do të ndat kohë atëre, të thuash që nuk ka ashtu, liria nuk është ajo. Është ke shkuptuar liria. Ajo është, domethënë shpërdorim, ajo është nuk ka lidhje. Liria është e mendimit dhe shpresë dhe të shkurtërit kur e del e thon publik, kur bëhesh pjesë e debatit, kur bëhesh pjesë e politikës, kur bëhesh pjesë e të mirës së qytetit. Del dhe thua siç e mendon, në zë dhe me figurë. Po. Më thoni ju mua sot kush nga institucionet sot në Vlorë apo institucionet e Vlorës apo mjek, inxhinier, artist, gazetar, kush nga ata sot del në një televizion të Vlorës apo në gazetat të kombëtare dhe të shkruaj të bëjë analizë për situatën në cilën ndodhet Vlora dhe Shqipëria. Janë shumë të pakt. Në kohë që duhet ishin pararoja e shoqërisë. Këta janë, këta quhen intelektual. Intelektual që shërbejnë. Një intelektual që ka një diplomë dhe quhen intelektual, se ai ka një shkollë të lartë dhe është një intelektual. Më thoni sot sa veta janë sot që dalin. Më nxirr sot një mjek në spitalin e Vlorës të dali të thotë diçka që nuk shkon në spitalin e Vlorës. Se ka po gjërat nuk shkojnë apo jo. Si që janë bërë gjërat të mira, patjetër. Ka gjërat nuk shkojnë. Më thoni një mjek që deri sot, nëse do të kishte dhe jep mendimin e tij që kjo gjë po mendoi është bërë mirë, por duhet bërë edhe kështu pak më mirë. Më thoni një bashkisë sot që del dhe jep një mendim ndryshe. Nga ai që ton bashkinë e Vlorës sot. Më thon njëri sot që del nga Universiteti i Vlorës, një pedagog dhe thot diçka ndryshe nga ai që mendon krijtori i universitetit. Dhe në çdo institucion dhe në çdo fushë të jetës. E di pse nuk dalin? Sepse këta që janë pushtet, ata që kanë qenë këta që janë, bërvin pushtet bën arrogant. Pushteti i bën arrogant. Po pra, i mësoj madhi këtë i vendit, apo e kishim brenda nesh edhe vetëm na doli në këtë pikë. Dhe kur del një mendim ndryshe, që shërben qytetit dhe është shumë e dikonstruktiv, shumë e dipozitiv, ai që është dhe titullar apo servili për rrethia e parashtron dhe e merr sigurisht në shtarit ia. Dhe këtu fillon lufta beteja. Dhe nga çka ka qenë e vazhdueshme, ka ju sot puna që asnjë nuk del të flasë. Të gjithë thonë që më duhet mua. Kam fëmijë për të ushqyer. Dhe ne dëgjojmë të shprehen kudo. Dëgjojmë kudo edhe për ditë. Nuk është liri të flasë kafene apo në rrugë. Liri e shprehjes dhe mendimit është të dalësh, të thuash në media, të shkruash, të thuash televizion e të shkruash në gazetë. Sa kriminalizuar shoqëria në Vlorë? Dhe nuk i referohem për bulevardit të Vlorës këtë, se unë ti tjerë cilët janë fushës medias dhe jo vetëm e din mirë në televizion ujrat dhe cilët janë njerëzit. Ta me sigurisht që kalojnë bulevardit kryesor
në këmbë që hapin atë shepenin e bizneset tyre që e dim që në fund muajit nuk u jep dot as të ardhurat për të mbajtur familjen. Ja, e dim që si janë. I kanë qira pa paguar shumica. Shumica janë me borxhe për banka. Shumica janë me fajde. I mbajnë dyqanet të hapura, të hapura se nuk kanë se ku shkojnë. I japin dyqanet, i mbajnë të hapura, i mbajnë nga trupi dhe nga opinioni. Po të dini ju me kamerë sot në qytet, dhe po të jenë ata njerëz, të sinqert, do mësoni që të paktën në masën 70% janë të gjithë me borxhe. I mbajnë dyqanet të hapura nga ata nuk kanë ku shkojnë. Dikush ka lënë dyqan vajzën, që po e mbyllë çepenin, vajza duhet pa punë në shtëpi. Dikush ka bashorten, që po e mbyllë i bashkohet drejt shtëpisë duke pirë kafe turke, duke pa filxhanin. Dikush ka djalin, do ta lënë rrugën, po e mbyllë çepenin, ka merakun se do i bashkohet ashtu. Dhe më mirë ri atje që ditën, po i rri një dyqan shesin bluzë, një par pantallona apo një çfarë themun, çfarë shesin. Dhe ne, shoqëria shqiptare është në një masë konsiderueshme është e kriminalizuar. Kriminalizuar. Por çfarë kë, për çfarë është kriminalizuar? Sepse është një nuk është shumicë, por po them që nuk paguan dritat. Kësë është kriminalitet, Ergës? Kjo është... Jo. Munges likuiditeti, munges parash... Jo, duhet të një mirë. Pase duhet të bimë marrëshin e fjales, për çfarë është shqiria në kriminalizuar? Unë them sepse edhe më përta kohë dritat, taksat, apo detyrimet të tjera të shtetit, që ke ligjin, apo jo, vetëm në burg, po të ketë një shtet normal. Po jo, edhe në këtë shtet, jo normal, shko në burg, për gjitha këto shko në burg. Që se pasaj klasin për kriminalitet, njërës e mbajnë armë, njërës e kryen vrasje, që bin grabitje, kjo është të gjë. Po dhe këto i prapë janë dënushme, janë gjitha dënushme janë. Nëse ti e telefonon drejtorin e policisë më mundi që ka një ngjarje të thot po, unë tani nuk mund të shmangë ti, sigurisht që nuk mund të shmangë, se ti nuk ke iden se çfarë kanë mendi Ergysi. Apo i rola, për ti një konjunktura. Sigurisht ti një konjunktura dhe ti nuk duhet lejosh tjetër të ketë armë në xhep se tani. Policia është institucion që duhet të paranalojë gjërat. Se po ndodhi vrasja, policia çfarë do të bëjë? Ne jemi në mëshirën e fatit të atij që qëllon, ai lëviz dorën pak më këtej, pak më andej se ne për shkak politike, kësaj politike që folëm. Ne sot jemi në një situatë të tillë që ne gjitha gjërat i bëjmë vetë. Ne vetë qeverisemi. Ne vetë rregullojmë trafik. Po, patjetër. Nuk rrallë ndolli në për 50 metresh për shkak se nuk ka semafor. Ne dimë shumë ku do të ndalojmë, kaloj tjetri. Dhe pa. Jemi në. Po ishim nerva do kalojmë ne dhe ai tjetri do bëj sikur të shkon. Ne vetë punsohemi. Ne bëjmë vetë gjyqësi. Do të thonë ne jemi një popull që jetojmë për inerci. Ne, të përditshmen tonë, e kemi inerci. Ka. E kemi inerci. Dalim nga shtëpia dhe i rregullojmë vetë gjërat tona. Në trafik, me shtetin, me shokun, me mikun, me të gjithë. Dhe me atë që është i fortë i rrugës, do e gjejmë manën, do të gjejmë lidhjen që mos na bezdisi. Do të rrezikojmë. Do rregullojmë iden që dhe kjo është për shkak të politikës. Në kanë quar në atë farë gjëndje që ne përjetojmë për inerci. Dhe thashtë dhe njerë, një në tre familje lonjate, dhe unë këte e kam të konfirmuar personalisht vetë, sepse kam një praktikë pune të cilën kam vite që e kryej, kam vite që mbaj shënime, sepse më nevojtë dhe më intereson për punën time, unë të paktën një në muaj jeshtë e fundit, kur nuk këtë ditë qërë, kur nuk jam shumë në Shqipëri, mund do të plish muaj, po e bidhe dyre në muaj, një ditë saktua, iki dhe pi kafe në 4 lokalet ekstreme të shtetë të Vlorës, gjej lokalin më të umbur nga para burgimi, lokalin më të umbur plashtë të vjetër, lokalin më të umbur më uftot, dhe diku këtë nga bishika drëmit, marë kafe në rritë dëgjoj që ato njëzit në për tavolina. Dhe pjës dhe dëgjoj. Dhe situata është shumë e frikshme. Që ose kjo politik do vej realisht në popull, këta nuk do jenë më politikanë. Këta do ikin nga sytë këmët, do ikin vetë, po do vej në bazë dëgjojnë që a bëhet.
çfarë thuhet dhe cila është gjendja. Në përpara se të merrte 4 vjeçarin e mandatit parë që Zhveta Rama, sigurisht gjithë e kishin parashikuar humbjen e Partisë Demokratike. Po. Sepse ishte konsumuar pushteti. Po. Në fakt në këto 4 vjet para qeverisë Rama pati një nxitim për të konsumuar pushtetin. Jemi vitin e parë të mandatit të dytë. Sa mban akoma kjo historie? Këtë histori nuk e ndajmë do të unë e ti, sa në sori. Këtë kjo ndajat, kjo ndajat, kjo ndajat me vot. Po ta quajnë... Me vot nuk ndajnë, do të më gjithë shqipare. Po ta quajnë vot edhe këtë. Sepse unë kam prap dhe atë bindje time personale që ne nuk votojmë. Jo, nuk ndajat me vot dhe unë... Ne bëjtë kërë votojmë, ata bëjtë kërë numërojnë, dhe pushtet ishë ndarë që në parë. Kush do vej dhe kush do e marri. Në 2008, ndodhi atentati më i madh që u bë demokraci shqiptare. Ndërveshja Berisha Rama i ka bërë demokraci shqiptare atentati më të madh, e cila shoqërua me humbjen e votës, me zhdukjen e votës. Qofse deri dje kishim sistem majoritar, kandidati dilte nëpër zonë, nëpër lagje, dhe ishte më real, më i vërtet, e merte bio atë shqetësimin. 2018 bëmë marrëveshja që të bëja deputeti me listë. Sot deputeti e mërohet. Sot deputeti nuk është i zgjedhur me votë. Jo. Ai dihet kur vin lista e vlorës PS, PD, dihet. PS-ja do shkoj 6-7, PD do vej 3-4. Dhe ne që nga viti 2009, 2013 dhe 2017, unë aty të paktën kemi ditur 10 parët e PS-së dhe PD-s. Nga 12 deputetë ka Qaku Vlorës, 10 parë ne kemi ditur. Po. Apo jo? Po, po. Më të mirë më të keqë. Ta votoje, mos a votoje, a i do bejt deputet, që ishte në listë. Po, sepse ishte votat standarte, nuk diskutojt fare. Tu, ka omë demokracia. Mëni që ti e mëron deputetin, nuk ka më demokraci. Dhe prandaj, drejt janë zinxhirë, dhe po shkojmë drejt degradimit. Degradimit. Po nuk rikëthu e vota, të votosh deputetin e zonës, që aji, për pos faktit që do jeti votuar im real direkt, do ketë, do të atundi mi kartonja atje, do jeti pavarur qa lëvizme për qarqet të ertat politikës. Nuk do të jepi votë në kolaj. Sot, vota në kuvend jepi për sërin me list. I ke vërë e shumit që e votime parlament dali me 75 vota, ose me 74? 75 dhe sigurt. Po mirë, nuk ka asnjë një mendim ndryshe për litë caktuar. Të gjithë janë tutti quanti kur thon? Tutti quanti. Të gjithë shu janë, nuk ka një. Ore, unë nuk e votoj se mendoj ndryshe. Po një. Po njeriu, një jetë e përditshme e lën nga njëra gjithë shkoj. Është e shpreh që e lë për sy. E lë për sy, e lash për sy, mos marr me sy. Lëre të bëhet keq kjo. Se do thonë është radikal. E kupton, e. Këta nuk e bin lart. Dhe këtë po them. Që në momentin që humbi vota, që këtu e mërohet gjithçka dhe çdo gjë, këtu domethënë është rreziku është imediat dhe i vazhdueshëm. Imediat dhe i vazhdueshëm. Dhe ne po marrim postë të gjithë. Nuk kuptoj që po na vin rradha. Është një rreth i mbyllur. Cikël. Është një cikël. Ne mi bënë të cilik të gjithë. Ne të vikë të kesh kur të doj. Ne janë gjithë që mi tjetër dhe ndihemi rratë të gjithë. Ndihemi minë, a vjenë mirë të gjithë. Ne, kur i betë dëmi tjetërit, themi jema se ati e jashtë është. Që më duhet më, unë jam regu. Kur i betë të dytit, po kur të vinë rradha, se po vinë rradha dhe atyre që dikur u bejt qevi për diçka që ishë bërë tjetërin para, po vinë rradha sot, sot e ndim kuriz. Po kur të vinë rradha sot fundit, nuk e kur kam mbroti më shtetje se nuk kam betër më njëri më para. Këtë, kjo, ka zë vënd dhe për gazetarët që në mërzit dhe me kryeministrin, që jo fendoj që të jeni turpi, jeni idiotër, dhe miru a bëri për mua. Biles ua ka bërë shumë pak, ua ka bërë shumë pak. Sepse gazetarët sot Shqipëri, flasin për gjithë dunjan, kërkojnë shtete, ligje, regula për dunjan, dhe nuk janë regullë për dhe në tyre. Janë të parorganizuar. Janë të mbrojtur. Janë të parorganizuar, po prandaj, se janë parorganizuar, pra mbrojtur.
Sot ka një union gazetarësh që është bërë si parti politike. Nuk bie kryetari me çfarë të duash të bësh. Dhe zgjidhet, bëhen farsë. Zgjidhet bëhen farsë. Nuk ka rregulla loje më as te unioni gazetarëve. Atëherë, unioni gazetarëve del një herë kur desin gazetar, del në një kur rritën njëri në flagrancë, bën një komunikat atje që shpëndajnë unë e tinde për faqe Facebooku, edhe nuk bën asnjë gjë, as për rogat e ulta gazetarëve, as për vetë si marrin një 6 muaj, as për që janë pasiguruar, nuk bëjnë asnjë për çapje, asnjë gjë nuk bëjnë. Dhe dim se, për deklaratat e autocensurës të gazetarëve që në raportet e fundit që kanë dhënë gazetari ka vajtur tek paga. Opo. Ka vajtur paga. Se më hoj hiç këtë. Sepse nuk bën gazetari nuk bën dot protest, ta lësh sot televizionin apo ai në Tiranë apo ai në Fier, të bëjnë një protest punojës televizionin apo gazetave, sepse ai tash nga puna. Dhe i merrte nga rruga atje. Studenë 100 lekë. E kupton? Më thon ku ka? Kur është gazetari në këto farë feje, tani çfarë pret ti të ngrihet populli? Këtu vjen politika, pastaj të gjitha politikat e ndërmarra deri tani që është. Po prandaj them që këta e kanë bërë 0-0. Këta e kanë bërë 0-0. Këta kanë vënë Stanokun para se të ka hetur zborin. Jo. Apo do kemi në shtarak. Jo, nuk e kam arritur. Po, do vije Stanokun, do shtesh barkas. Këta kanë vënë Stanokun, nuk lënë ngrish kokën, se po ngjitë kokën do ka plumbi. Da, apësh gropën, fush trupin brënda, do më majhë dhe tje dhe më s'ka plumbi. Këte ka shtë 20 barkas, të gjithë bashkë, 25 vjetë, ka punuar sistematikisht për të arritur të gjendje. Dhe për mua është e qëllimshme. Për mua, në debatin e madhë, debatin e madhë sot është nuk duan apo në dinë. Për mua këta nuk duan. Këta ja kanë të gjithë të qëllimshme. Për të alën të popull, të shtypur, të nështruar, dhe historia ka plot fakte. Sve ka shumë, ka plot fakte. Këshu veproj dhe Zogu, që pas e bën bret, sepse e pa terenin, gjeti terenin, shqiptarët gjithë barka shtyri 28-ën, dhe bën bret. Kush do e pengonte? Kush do e pengonte? Kush do e pengonte? Kishë bet një vlorë vetëm, kishtë akomat parin, kishtë entuziasmë në pavarësis, e vitit 1920 luftës, 24 filloi prapë rënitja që shohin nga Vlora, që bën një komplot. Po ato ai kapte, se smon njerëz njëri tjetër. Edhe kështu bëhet me Dorozhën. Luftuan gjyshrit tan, u vranë ata që janë vazhdat dëshmorë apo ata të tjerën gjithë Shqipërin, por nuk luftuan nuk u vranë që të sinë komunizmin. U çuan në frymën e 20-sh. Ai të edhin prapë Italinë në det, siç u dhomë një herë. Më mbrapa çfarë ndodhi? 26-ën u sankcionua Republika, filluan vrasjet, arrestimet, gjuan emët më e pasurin tjetëri se do japin popullit. Dhe që mëjë popullit fund? Interesit duhet është dani. Vetëm ka nëshoj personajët dhe të thash kemi një erë më tepër. Po dhe atere... Edhe atere vini një erë për një shtërë nga Italia. Kështu që ne jemi popull që e duam shumë njëshin. E duam shumë njëshin. Ne jepemi pas njëshit. Ne jemi të eforti palatit, të eforti rrugicës, të eforti lagjes, eforti qytetit dhe eforti shtetit. Ne vdesim për të fortët. Ne vetë afrohemi. Dhe kemi gen genetik si komb. E kemi gen genetik si komb. Kjo është e vërtet. Për mua. Kjo është e vërtet. Nuk ka mundësi, nuk ndonë asi popull që dhe vetë afrojët në të gjendje. Nuk ndonë asë i popull të vetë afrojët i gjithë në mënyrë vullnetare, të afrojët, të marshoj drejt një politike të mbrapsht, 25 vjeqare. Dhe, mos o zotë, se po vinë një klasë e redë politikanësh që do në marjë përsëri në qafë. Dhe, do të arkojemi prap bashtu pas 5 apo 10 vjetësh, po të jemi mirë, dhe do flasim përsëri të një të gjira që po flasim blanë. Keni pasur shansin dhe fatin të dëgjoni Ergys Alushin, ashtu si ti ti thot gjërat vetëm Ergysi. Isha mirë për në fshasët. Jo pa qëllim. Isha mirë për në fshasët. Për të... Edhe një nga arsyet që jam qepur fshatit e maleve,
Është pikërisht kjo. Për të ikur, për të ikur pak sa nga ky realitet, ta them sinqerisht. Sinqerisht, sepse natyra ime për sanguini blonjat tipik nuk më lë dot pa e folur. Po jo pa e folur tek kafja. Tek kafja pa e shkruar. Tek kafja kushdo ka mëre. Që unë jam njeriu më i urtë në kafe. Çuditërisht. Unë, po të jem këtu, do flasë, do shkruaj. Po e keni vërën e Facebook, edhe ure bratit, guri kishës, kisha armenit. Këto për të fundit. Si, këtë thënë që ke pas për të thënë. Jo, ka akoma plot për të thënë. Ka plot akoma për të thënë. Por, pyetja shtrohet, kush të dëgjon? Për këtë do i them. Unë shpesher në Facebook-un tim, që kam betur si e vetë me drejtare komunikimi, kam një test i abi vetës. Kush të bën like? Jo, kur edhe në foto timen apo të vajzave apo ku di unë, një foto të lehtë që s'ka bërë asnjë nuancë politike apo ke me 10 like. Më thon vjen rreth 280-300 like. Pra të duan këta njerëz të. Jo, dhe kur edhe diçka me përmendje politike apo sulmi. Që ma përdorin si kundështar, si kritik, ka 5 like. Si kundra të majtës, kundra të djathës, më bëjnë në më thënë 5 apo 10 like apo 20 like. Ndërkohë ato që janë më të 100 like, shikoj njerëz që kuptoj që më ndjekin dhe kur pikë të lajmin e politikës, kur them atë mendimin tim. Po. Mos e bëto të like. Ashtu siç do, që kur dal nga shtëpia dhe apo bashkë shkrim në gazetë, ket drejt. Ta kërkoj na kënaqë. Mos bëjmë dot like sepse jemi në punë. Çfarë punë mund prishin një like për punën e shtetit? Çfarë tha Argusi? Që u mbyz Lora? Censura. Çfarë argumenti që u mbyz Lora? Vim te censura. Që kjo politikë nuk shkon? Që do bërë më mirë? Po pse unë do të ushë familjen time? Nuk do të ushë familjen, që unë jam çavë bi vetë vrasje? Kur e them këtë gjë? Jo. Unë them që unë mendoj që kjo do të bërë kështu, ose kjo është gabim në kundërshtrimin tim. Sepse jashtë modestisë, kam 20 vjet të punë. Edhe kur bën 20 vjet gazetar, dashur pa dashur, vetë vetë ju e këtë grumbulloj informacionin. I ke një gazetar 20 vjeçar është dhe pak polic, dhe pak prokuror, dhe pak gjyqtar, dhe pak mjek, dhe pak mësues, mos duke çudi njeriu. Ja. Se çdo profesioni na ka quar në çdo fushë. Unë deri sa isha te Amani 2004, unë filloj lajmet i bëja lajme që nga Kopshti, Kronik Kopshti dhe deri te presidenti rubrikës Vendi Ndonjë. Që që doja, do mësoja dhe mësoja vetë. Të gjitha. Mësoja vetë. Unë duha të falenderoj që e ndam së bashku të ashtë televizive, me aftesën e përsëritur për qënësërish në këtë studio, dhe do doja që herës tjetër do jesh për të folur për vetën dhe për projekte. Herës tjetër do më marrë të flasë për librat, se kam shumë libra, kam shumë projekte. Sigurisht, edhe atë që pritet të prezantosh të fundi. Ne mish kemi mbaruar Jero Clock për mëngjesin e sotëm. Do të ritakojmë sërish së bashku të hënën në orën 7 të mëngjesit. Deri atëherë kaloni shumë mirë. Ergjys, faleminderit. Faleminderit juve dhe shpresoj të takohemi për lajme të mira. Gjithë.